frenare. Fa' di biex duka ġinit, fil lahut dhe qifteni, me bilbinat e folklorit, son frenshtruar në Angli. Të nderuar të vëzër dhe votra duka ġinat, ja ku të kuam përsëri pas një viti në sofrën e duka ġinit këtu në Londër. Uroj që të keni pas një vit të mbarë për ju dhe familje tuaj. Paci, bekimin e Zotit dhe shenjë të shërbull, shëpapru këtë dit. I festoshi bukur Krishtinjet, qofti mbarë për ju vitin i 2024. Të ndëruar miq të tëftuar, nga të gjitha trojet shqiptare, mirë se erdhët në sofrën e dukagjinit 2024. Të ndëruar këngëtar, artist, organizator dhe staf i sofrës e dukagjinit, faleminderit që erdhët me disnesh. Unë dhe gjithë ta të praninshëm, vërtet jetojmë të në mëgjit, por çdo ditë shkojmë në punë dhe kthehemi nga puna duke dëgjuar këngët tuaja. Sonte që ju kemi me disnesh, është një kënaqësi e veçantë. Sa herë kemi patur festa dhe gëzime, ju keni munguar familjeve tuaja, i keni munguar shoqërisë. Sa herë kemi shtruar sofrën e dukagjinit atje në Shkodër, ju na keni munguar. Në emër të gjithë kolegëve të mi, në emër të sofrës së dukagjinit, ju falenderoj për mikpritjen dhe për pjesëmarrjen në aktivitetin tonë të përbashkët. Ne do të sjellim disa këngë nga vendimja, një fllat me këngë nga bjeshkët e dukagjinit. Qoftë e bukur dhe paharruar për ne dhe për ju sofra e dukagjinit 2024. Ne që jemi larë, na merë molli për gjithë shka shqiptare. Na merë molli për vendimjen, fladin e bjeshkëve dukagjinit. Sonte, kur ju kemi këtu midis nesh, është vërtet kënaqësi. Ju kërkoj një duar trokitje për këngëtarët e dukagjinit kudo që janë. Të dashur të pranishëm, që sofër do t'jepet në media gjatë ditëve të vitit të ri, prandaj me lejoni që në emër të gjithë emigrantëve që ndodhen në Angli, të them mirë se erdhët midis nesh sofra e dukagjinit. Të nderuar bashkëtetar, vëllezër dhe motra dukagjinash, faleminderit që jeni këtu sonte me ne. Faleminderit që keni lënë punën tuaja, familjen tuaja dhe keni ardhur për të festuar së bashku me ne sonte. Faleminderit ju burrat, vajzat, gratë dhe djemtë e shanë që jeni këtu sonte. Ato është shanjon. Shoshi historik, në gjitha ta që kësë në sotë dhe në sotë në dukagjinit. Faleminderit vëzërët e minë nga Kiri. Faleminderit bajraku i plani. Gjani, shlaku, të plana, të valë dushmani. Faleminderit dyherë. Ju që jeni miqë në sofrën e dukagjinit, ju që keni ardhur nga Valencia Nalë, nga Kuka, nga Kërdita, nga kudo ku ka shqiptar, sepse sofra e dukagjinit, shtëpia e dukagjinit, është e Zotit dhe miku. Do të ankesim sonte flakën e këngës folklorike, me këngë krashtike, me këngë vjeshke, me këmë të ashtinje, kam të puta ju të me thamë në dikore. Do të kallim sonte, se të sashtë sofra të kaqinit. Edhe njëherë, mirë se keni ardhë me disnesh. Urimi i parë, shkon për presidentin e shoqatës, sofra të kaqinit, Zoti Vuksan Gjuri. Gjithashtu dhe sekretarin organizativ që kanë ndjekë çdo detaj të organizimit
qaj. Falenderimi kryesor ju takon pikërisht këtyre, sepse par bardhëgjitë tuaja, par ligjimet tuaja, par ditën tuaj, folklorin e nuk do të kishte kuptim. Prandaj një bardhëgjitje për statin për të kuptim mrekullueshëm. Tani do të prezantojmë për ju këngëtarët dhe stafin që do të anëtojë sonte. Murlani folklorik i Bjeshkë dhe të Shalës, këngëtari Ndua Shqytani. Napoloni i këngës folklorike të Shqipërisë dhe Veriu, Gjovalin Shani. Krenar si gjithmonë në balë të sofrës, djali fisnik i shoshit, Ndoc Fusha. Anika Mërturi vjen bilbili i zarit të pastër, bretresha e këngë të folklorike, Kofile Paplekaj. Motra jon erditore, një gjevahir i këngës folklorike, këngëtara Prenda Beci. Dhe në fund, si gjithmonë mëlsira, për që shka është ajo që i qanë këngë të dashurisë. Kanarina e këngë më mëlsore, Nora Ndërë. Si gjithmonë në sobrën e të gajinit, jesë martën që i takin i këtë tona, është DJ njohu Kristian Lami. Do të nashoqërojnë në tastirë, maestro Erion Rama, faleminderit. Ai nuk është në skenë, por është kudo ku ka folklor, gjithashtu është sonte këtu me ne, sponsori i përhershëm i sofrës së Dukagjinit, miku i të gjithëve, zoti Lulash Martini. Para se të filloj, mund të nga prezentoj, por do të falenderoj drejtuesin artistik të sofrës së Dukagjinit, poetin që nga mrekullon me vargjet e ti, zoti Lulash Brigja. Faleminderit juve, faleminderit Niki, faleminderit për mi pritim dhe për bashkëpunimin që vitë, kishim vitin që kaloj bashkë. Vajza Shaljane, që jeton këtu në Londër, Kleoni Kiuka, do të prezentoj sot dhe këtë aktivitet së bashkë me mua. Një të e tërgjitje. Një respekt të për të veçanë, për këto baltare, të cilat në ndrejtimin e koreografës Atifet Ekonomi, do të nashëqërojnë sot dhe në sofrën e Dukagjinit 2024. Mendojnë se nuk do të zgjasim në shumë me fjallë, ju prisni me padurim të dëgjoni live këngëtarët, bilbilat e Dukagjinit, kështu që jena gati me vazhdo Lulash. Po, do të vazhdojmë sofra e Dukagjinit, do të ruaj si gjithmonë formatin e saj. Në fillim, tek sofra, tek skena, së bashku me grupin e balltarëve, do të këndojmë disa këngë, të cilat do të kemi në kujdes për të rezervuar në koncertin e vitit të ri. Pastaj, do të këndojmë si dikur motit këtu për dhe sofrë për kënaqësinë tonë dhe tuaj.